Deci, shikues ndruar, kemi kënaqësi që për natën e ndrimit të viteve që të kemi një intervist nga këngëtari Nicole Nicprella, yydhi i muzikës popullore shqipe dhe besoj që të gjithi ju do keni kënaqësi që të ndëgjoni përveç këngës bukur, të ndëgjoni pak më shumë se si ka qenë ky vit për këngëtarin ton. Zoti Nicprella, ju përshëndeti, faleminderit që pranuat të ftesën ton që në natën e ndrimit të viteve të kemi një bashkëbisedë së bashku. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Si ka qenë ky viti 2022 që po lëm pas për ju? Vit i bukur, në disa drejtime, në disa aspekte, sepse ky vit erdhi pas 2-3 viteve siç e dim. Edhe ne pas 2 viteve, 3 vite të vështira, në çdo aspekt ky vit erdhi me shumë punë, me shumë aktivitete, me shumë pozitivitete. Për mua një vit shumë i bukur, me plot angazhime, me plot punë. E shohim që nuk ndaleni, do të thotën edhe udhëtimet të cilat janë nga vendi në vend ku ndo që janë shqiptarët të cilat të dëshirojnë që të zbukurohen këto mbrëmje festive, koncertet të shumëta, disa ndoshta ditë cekin, faktisht se si ka qenë sa i përket edhe koncerteve. Po, vet puna është ashtu zbat që mund të ndalesh, është një punë që e dua shumë, një punë që e baj me qef. Po, ka pas shumë koncerte, shumë angazhime në për shtetet të ndryshme, prej Amerikës në për Evropë, edhe këtu në për rajonin tonë. Ka pas pra, do më thanë, angazhime, sidomos, ndihen angazhimet gjatë sezonit verorë, kom pas edhe këtu, si që dini, koncertet e mia të zakonshme për mërgjimtarët, sepse ku janë mërgjimtarët, aty është jeta. Pa ata s'ka kur gja. Kështu që po shpizoj rasë nëson të ti përshëndes në veçanti, jo veç ata, po të gjithë shqiptarë, gjithë malësorët ku do që janë në veçanti mërgjimtarët tanë. Kështu që po, plot punë, plot angazhime. Do thotë, Vera, për plot angazhime, ku dim që është edhe sezoni dominuese dhe i dansmave, kryesisht ku ishin ato sore? Tani, sezonin veror unë e kam, do më thanë, Kosovë, Macedoni, Shqipni dhe Maltëzi. Kurse sezoni i dytë që nuk ashtë i letë, ashtë, do më thanë, nëndori dhjetori. Dhe për fatë mirë e përfundova tani në kam betë edhe shkuomja në New York për me performua për festat e vitit të ri. Kam gjatë kësaj kohë ka shumë emisione, ka shumë programet vitit të ri festiv që marrim pjesë, nxjerrim projekte të reja, këngë të reja. Ka dhe aktivitete skenike, si do më thanë ndo një koncert, ndo një ahenk familjar, por kemi dy sezone, si më thanë, sezonin veror dhe dimror. Dhe thotë, janë bërë gjërimet të shumëta për vitin e ri? Po, bile në Kosovë dhe në Shqipëri, kom qenë në Top Channel, përsa i përkeq Shqipërisë, dhe në Kosovë në disa televizione, kanë dalë disa këngë, ato të interesurit mund t'i përcjellin edhe në rrjetet e mia sociale në YouTube. Jo të gjitha kanë dalë, do të kam në disa projekte që do të dalin natën e vitit 3 në disa televizione, kështu që edhe ato do të mund të shifen në kanalin tim të YouTube-it, por disa projekte janë që të realizume për gjatë këti vitit. Është dhe vështirë që të menaxhohet e gjithë kjo, pasi që e përmendët që gjatë sezonit veruar që thatë se jeni edhe të angazhuar, keni mbajtur disa koncerte e këtu në Malsi që thatë që bashkohen mërgatën, dhe në fakt ne gjithmonë na gëzon fakti që në një vënd mund të bashkohen i gjithë ai popull, i gjithë popull ynë, edhe ata të cilët jetojnë këtu, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe jo se kanë shumë raste që të bashkohen në një vënd. Tani, ky profesion është i bukur. Dhe nga që është i bukur, njerëzit mendojnë që është edhe i lehtë. Po nuk është ashtu. Sepse po t'ishte kështu,
gjithkush do të dilte, do të bante këtë punë, do të dilte në skenë dhe, por dheri, rruga deri në skenë është shumë e gjatë, me shumë sfida, me shumë sakrificë, me shumë punë, me shumë mundime, me shumë dhe kështu që vështirësit janë të mëdhaja. Vështirësit janë. Por kur e ban me dëshirë të madhe, kur e don një punë atë shumë, si që dua unë profesionin tim dhe si që mund të dua në gjithë kolekte e mi, sepse nuk mund të kesh sukses në një punë pa e dashtë, pa që janë i përkushtuam, pa kështu. Dhe dashuria dhe pranat e cilët e dashurojnë muzikën tuaj, pasi që kjo dëshmua edhe për përpeç angazhimi që thatë sezonit e dimri, që jeni të angazhuar gjithë të kohët që të mbani një koncert me rastin e Krishtlindjeve pra në sheshin e në Tuzës, si ishte? Atëherë, unë u knaqa atë natë shumë. Komuna atë koncert jalurojë njerëzve, kurse unë komunës, si me thanë edhe ishte atmosfere jashtë zakonqme. Unë kishte kohë që nuk kisha dalë me këndu në dimen, në një ambient hapun, dhe nuk e dija se si do tjetë. Po, me gjitha të kure, pashë se koha është e bukur, prita se do tjetë bukur. Dhe për 2 orë njerëzit kanë, bile ma shumë se 2 orë se kanë ardhë ma heret, kanë nejnë vëmë dhe kuru përfundu, programi ata donin prapë dhe me të vërtet atë natë më knaqë shpirti, sepse më duke se kalu mirë, shifja, busqeshen e njerëzve, kjo është merit e komunës, sepse komuna po banë, si me thanë, gjdo natë aty në qendra e Tuzit a shëndrua në një fest. Dhe kjo është diçka që në ka mungu shumë dhe unë më më kujtojtë, nuk janë shumë vite që ato regjimet e ma hershme në kanë pa ndalua, bile ndalua aktivitetin muzikor në Tuz, fare. S'kemi guxuar me performuar, me dhanë koncerte, me jarë këto njerëzit në Tuz. Kurse tani në jepet mundësia, në shtrihet mundësia. Dhe bravo komunës, bravo që mundëson për njerëzit e vetë. Dhe atyre që punojnë gjithmonë për kulturën, për muzikën, shqipe. Dhe thosha, shpesh herë thomë që nuk ka pa mërgjimtar këtu, nuk mund të ketë, po që mërgjimtar të atjenë na këtu dhe ishte një numër shumë i madhë njerëzish që ishin aty prezent dhe komunikuam bukur, më dhanë energji, ju dhash energji, shëndrum energji të tënë dhe doli mirë. Mirë krahas gjithë kësaj, gjithë këtyre angazhimeve, duhet të di se sa ju mbet kohë për atë kreativitetin, për të punuar, për krijuar ndoshta dhe kanë të reja si ishte ky vit në atë aspekt. Po, do më thënë derisa e thash se kom dalë me disa projekte reja, kohë duhet gjajmë për me pjese punës, ashtë dhe pjesa e krim të arisë. Unë jam prej atyne kontarve që kryesisht krijoj vetë për vetën. Unë baja dhe bashkë punime, por pjesë ndërmoset të projekteve mija i realizoj vetë. Kam studio në time në qpi, po edhe kur s'kom pas studio, bilat her kur s'kom pas studio dhe kushte i kom pas bëha konë këtë dhe matë mira se tani, por po thuj se e gjithë kohën mbetet pak kohë dhe për familje, ajo kohë që mbetet, atë kohë e ja kushtoj familjes. Po për fatë mirë, studio në kom në shpi. Mirë, duhet të ndalim më të këtë diqka, pasin nga Presidenca Republikës së Shqipërisë u dekoruat me titullin Mjeshtër i Madh, pra në vlerësim të kontributit të çmuar si krijues dhe interpretues i shumë këngëve, melodive popullore të Treves së Veriut. Të prisnit këtë çmim, si jemi pritet? Unë natyrisht se kjo është çmimi më i lartë që mund të jepet një këngëtarit, por unë kam 2 këso çmimesh. Unë kam edhe nga Presidenca e Kosovës, kam këtë titull, dhe ma në fund mulla dhe nga Presidenca Shqiptare. Natyrisht që kjo është krenari për mua, jo vetëm për mua, po me këtë presidencat kanë, për mesmet kanë dekoru dhe njerëzit këtu prej nga jam unë, por, me gjitha ta, nuk është kjo vlerësimi maj malë për mua. Vlerësimi maj malë për mua është duartroqitja e publikut, dashuria e publikut për krahësit e atyne që duon këngën time, falë të cilve jam unë këtu dhe
dekorohem edhe nga të tjerët. Mirë, tha që natën e ndrimit të viteve do ju gjojnë në New York, apo jo? Po, unë dhe Samiri jemi në New York natën e vitit 3 edhe natën e 2 të vitit 3 performojmë për mërgjimtarët tonë në New York. Besoj se do jetë një atmosferë e këndshme. Ashtë, do tjetë sepse të gjitha vendet janë, si me thonë, të rezervuara, salat do t'jenë plot e për plot, kështu që besoj se kemi arsye për mos të kalojmë mirë. Po, dita, shpesoj që këtë vinë edhe tek ne se shpeti që të kemi natën e ndrimit viteve të festohet kështu në mënyrë atë organizua me gjithmonë me muzikë, shoqëri të mirë. Uroj, besoj që po. Mirë, çfarë tanësh keni për vitin 2023? Besoj se keni filluar të planifikoni, të bëni, pak a shumë një agjendë. Po, tani, përfunduam me këtë vit, do të pushojmë pak, po unë gjithmonë pushoj ma pak se që planifikoj pushimin. Nuk më pëlqen shumë pushimi. Dhe vazhdojmë me projekte të reja, me ide të reja, kërkojmë ide të reja, që ka mund të bëjmë, diçka prapë të bukur. Unë ndonëse jam në këtë moshë, entuziasmis më mungonë, kam vullnet për punë, punoj, duhet të punoj, e kështu me rratë. Dhe thotë, mund të presim hitet të reja. Shpresoj. Mirë, mua më mbeti që ju falendroj që krasë angazhimeve keni qetur kohën që të jeni me ata të cilët janë duke në ndjekur si këtu në Malësi, si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të uroj punë të mbarë gjithmonë në sillni atë muzikën e bukur që ta shijojmë të gjithë. Edhe një herë tjetër përmes televizionit tuaj të nderuar dhe të respektuar, i përshëndes dhe i uroj të gjithë shqiptarëve kudo që janë vitin e ri, e gjitha të mirat e kësaj bote në familjet e tyre, në punën e tyre. Faleminderit.